Bëft mirë. Edhe unë po munde. Ë? Po. E kam hedhur pra sa kishte ngelur dhe tani po pres të bëhen këta. A ta bëj ty një fileto shpejt? Jo. Shumë shpejt bëhet. Jo, nuk ka. Po që s'o ka me? Po më më çke. I qik. Unë i qes saj shumë. Ej, Soni, që sa mje më kujtu? Shta le mamu. Jo, luha. Është mjaftueshëm brumë sa? Për një kek? Provoj pak, me një lugë vogël provoj brumin. E, nuk e provoj në që kam bezdi. Se? Më bezdis luqja. Kam probleme me A është boll Po, kjo, mi po, shumë mirë. mund t'ja shtoj Një pak, copë të vogël për secilin. Po e shtove do i humbi shija. Më mirë pak e saktë se sa shumë. Në qa tepsie ta bëjt, vetëm kjo është, a? Jo, ka dhe tepsi tjetër. Është një rrumbullake tamam për ëmbëlsira. Do i qik mish nga imi, se nuk e... Jo, nuk e du. Edhe këto me hudrën kështu e kam bërë pjatën, disha vetëm patatet. Nuk e tres hudrën. Ka shumë hudra, me siguri, se kam provuar akoma. Për ne. Po të ngacmoja për letra, pa. Po mjaft ngacmove. Unë me Se kam pastaj kam ngacmuar me mjës. Po pra, Se se ke po, këtu. po, I kam pastaj marrin i shka kam tjetër me i kam kafshu thënë, pastaj. Po ç'ke po pas verin qafë ku s'ke futet mua mbet. Po s'u fut njëri se unë atë dojsha. I që shumë të tërgjë. I thash Vanezës po do ta gric. Do ta gric, a ngacmoj. Ja dole, bravo, djetë. Vdes kur të ikën ajo. Dhe më ikën shumë shpejt. Ma bërë me miza direkte. Nëse ta thash. Albaneze. E bra pak salsa rosa, e do? Indri. Jo, faleminderit. E di që është. Po Mika. Wow. Një minut, vish si këshyrim sa pjata në qëto. është Sara një, është Ola, edhe une. Kush o tjetër? Edhe Do dikush Klodi. mish alo, pra. Ka dhe pak mish, kush do të mish alo, është dhe i copë bukë. Gjinati shkaj. Po jo, se jena, i kena tri pjata. Besoj, inshallah prit. Soni, jo. A, Soni. A ja, si arujtë pjatën Soni ta? Riti ku më lanë atje, dy i ki të dhoma jonë. Po të hajt. Qa me bojt, Gles, tash 5 copa i bojta. Thank you. Qa është Ola? Lema se mbar. Po, ajo është i jemi që dash me bo copat biqet kështu. Fileto, me bo pak ekstra. Që është ka një qenë në ajër? Jo, po që më ongër ma shumë, se nuk e di ka qa po m'bo. Sar, uluni hani ju të. Dhe këto hani vetëm të tani. Të ullet e E ne. të presioni, shkaktojnë gjëra në njerëz. Po pra. Se pe thosha indi. Tori vëllovi. Unë i besoj cirkuiteve në cirkuitin lunarit, që të shfazoj komplet, dhe nga aty dipendon apo dhe epilepsitë, bla bla, që ndikon vërtet, edhe kjo basa presionin. Nuk e haj dot se më ngel, nuk e duri dot hudrën ka i gatume të fort. Ula, hajde u kështu a bo. Se s'ma tret stomaku, po u gatu kështu. Okej, okej. Jo, dhe Ma, me, po në shijet ashtu, sa. Unë kisha vite pa hangër hudër. Unë ha një kokër hudër gjallë. Po ti? Unë ha një kokër hudër gjallë. A i vuti Po, pesë, kur e di që nuk do takoj njeri për 3-4 ditë, ma më ndje stomaku, nuk e hajdo. Po kështu, ma hodhi, me, ma hodhi me vetës. bukë me vezë, me gjëra, me çik meze dhe hudër. Po qenë shia, apo për faktin e Des. dezinfektantit, Të gjëra që gjitha. bëj. Po dhe më pëlqen shumë. A, unë, a thash se ishe të më tregu për Po, Jonidën. 3-4 ditë e di që Pa, mirë s'kam kjo mish. asnjë lloj komunikimi me takime. Si lloj komunikimi. Edhe kjo hudra që i mënjet shumë mirë, edhe patatet janë të mira. A qa kisha pi pak birë. Rinte kështu. Me gojën hap në distancë. Ndërkohë unë kisha thënë kështu, më kisha 3 orë që flisja për ty. Edhe ajo që s'merrte vesh. Sa ulë, se shkolla se kam luna i kush për vete. Se ju pritë.